Ju përshëndes, jemi në emisionin në Box to Box. Ky është takimi jonë i parë për këtë vit. Unë shpresoj që të jetë një vit i mbar për të gjithë ju. Ndonse duhet thënë mbar problematika të vjetra. Një ndër to është edhe ajo që ka të bëjë me pronësinë, konkretisht me regjistrimin e titujve të ndar me ligjin 7501. Do të diskutojmë në këtë pjesë të parë. Është bashkuar me mua në studio zonja Majlinda Bozgo, inxhiniere gjeodete, juriste me një përvojë gati 3 dekada në institucionet shtetërore. Zonja Bozgo, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit dhe juve për ftesën. Në fakt, procesi i regjistrimit të titujve të pronësisë të ndarë me ligjin 7501 ka nisur prej gati 3 dekadash në 1991, por ende nuk është finalizuar. Unë dua që në hyrje që të bëjmë një përmbledhje, le të themi, të gjithë ecurisë së këtij procesi në mënyrë që të na ndihmojë kjo edhe për të evidentuar dhe për të nxjerrë në pa ato aspekte të cilat nuk kanë shkuar mirë dhe që kanë nevojë që të korrektohen. Ligji 7501 është ligji i parë që u hartua pas ndryshimeve të vitit 91, pas ndryshimeve demokratike që psoi vendi ynë. Në vite, ose sot pas 32 vitesh, po? Ne apo dhe breza paranesh janë munduar që ligjin 7501 ta vlerësojnë herë mirë dhe herë jo mirë. Si fillim do doja të binim dakord për diçka. Ligji 7501 është hartuar, është konceptuar në një moment kur ndryshime sapo kishin filluar, që synonte të ndryshonte ekonominë nga ekonomia shtetërore centralizuar në ekonominë e tregut, po në një ekonomi me bazë private. Ata që hartuan ligjin, ju të gjithë kishin njohurit që neve kemi sot, qoftë për legjislacionin, qoftë për mënyrën e zhvillimit të ekonomisë, apo për rolin që do të luante pronësia private në zhvillimin e ekonomisë. Kështu që këto kanë qenë dhe disa nga vështirësit e para të hartimit, po edhe të zbatimit të ligjit. Me gjitha të shërbeu, duke qënë se aji është miratuar në 1991, sigurisht nuk ishte një uri aso kohë, sepse vëndi dilte nga një sistem totalitar, nga diktatura. Por, sot, pas tre dekadash, teksa bëjmë një reflektim mbi këtë ligj, a shërbeu në fakt ndarja e tokës në 3 milion parcela, pra ky parcelizim në ngastra toke, në 3 milion ngastra toke, a i shërbeu ekonomisë shqiptare, dhe veçanërisht sektorit të bujqës? Jo, në vitin 91, në Shqipëri, u gjendën rreth 700.000 hektar tokë buqësore, nga të cilat janë ndarë rreth 600.000 hektar, 560-600.000 hektar, mundan me ligjin 7501 dhe me të gjitha aktet e tjera që shoqërojnë këtë ligj. Dhe janë plotësuar apo janë pajisur me tokë në pronësi rreth 500.000 familje. Pra nuk është që e vogël për popullsinë e Shqipërisë. Parimet kryesore të ndarjes tokës me këtë ligjë ishin që shteti, parimi kryesor, ju dha tokë personave fizik dhe juridik dhe ata këtë tokë e gëzojnë në pronësi. Pronësia ju dha pa shpërblim, pra automatikisht ju kaloi pronësia nga shteti tek individët. Dhe në këtë pronësi nuk u njohët kufit dhe pronësia e vjetër, pra pronësia mbi tokën buqësore para vitit 1924 apo 1926. Pra ata që sot konsiderohen ish pronarë? Nuk u morë parasysh. Fillimisht, ligji u zbatua për territoret e ish kooperativave buqësore. Pra ligji 7501 u zbatua për territoret e ish kooperativave buqësore, ku qytetarët apo banorët në ato territore kishin qenë kryesisht edhe ish pronar në ato territore. Parimet e ndarjes tokës u vendosën me vendimin e Këshillit Ministrave 255 i 91-shit, ku toka unda në bas të klasifikimit që ishte në atë ko.
Pra, klasifikimi ishte toka buqësore përfshinte tokën arë, tokën ullisht, tokën pemisht dhe tokën vresht. Si përfaqet e tjera që mund të ishin toka pa frut, pyje, kullota, nuk ju nënshtruan ligjit 7501. Dhe subjektet përfitues ishin banorët e fshatit më datën 1/8/91. Ne shpesh themi familia buqësore, por praktikisht është familia sipas gjendjes civile. Pra aktet e ndarjes së tokës në pronësi, të cilat u ndan nga komisionet e ndarjes së tokës, detyrimisht kanë qenë të shoqëruara me certifikatën e familjes buqësore, pra të familjes sipas gjendjes civile më datën 1/8/91. Ligji 7501 dhe aktet nënligjore në zbatim të tij në vite patë ndryshime në kuptimin e përmirësimit të zbatimit të tyre. Por a solli vërtet përmirësim? Këto akte nënligjore, këto ndryshime të herë pashershme që ndodhën në ligj, le të themi, a e sollën përmirësimin e pritshëm? Patën përmirësime, sepse u zgjerua rrethi i përfituesve. Në këtë rast, kam parasysh që një kategori përfituesish që ishin larguar për shkaqe të dëbimeve, të internimeve nga vendet e tyre, u trajtuan me këtë ligj, pra ligjit dhe vendimit Këshillit Ministrave 255, ju bë përmirësimi për të njohur edhe kjo kategori qytetarësh si përfituese. Mëtej, undan territoret e ish ndërmarrjeve bujqësore. Po ndërmarrjet territoret e ish ndërmarrjeve bujqësore undan me vendimin e Këshillit Ministrave 452 të vitit 92. Në bazë të këtij akti, toka ju dha në pronësi banorëve të fshatrave, të cilat më parë kishin qenë kooperativ bujqësore. Pra, në vendimin 452 është bërë një klasifikim ndërmarrjeve buqësore. Dhe në bazë të klasifikimit që ju bën, ndërmarrje të cilat ishin krijuar nga tokat e kooperativës buqësore, ndërmarrje të cilat ishin krijuar nga tokat e banorëve dhe ndërmarrje të cilat ishin krijuar nga shpyllëzimet dhe shkënetizimet. Pra, përmes hapjes së tokave të reja. Po, nga hapja e tokave të reja. Në VKM 452 ju bë një ndryshim dhe unë përsëri them në kuptim të përmirësimit të përfituesve. Sepse u zgjerua rrethi i përfituesve, jo vetëm punonjësit e fermës, por edhe qytetarët e qytetit, banorët e qytetit, të cilët kishin kontribuar me tokën e tyre për krijimin e ndërmarrjes bujqësore. Dhe ne rëndom e quajmë, i quajmë këtë kategori bashkëthemeluesit. Dhe është përveç banorve të fshatit, punojnësve të fermës që banonin në fshat, edhe kjo kategori ka përfituar tokë buqësore. Dhe është zbatuar gjërësisht, nga praktika ime, në Tiranë, në fshatrat rrotull Tiranës, që po thuaj se sot kanë hyrë brënda qytetit të Tiranës, është aplikuar gjërësisht në kurorën e Elbasanit, apo edhe në ullishtat e Vlorës, të qytetit cilat kanë patur dokumentacion të qartë mbi familjet apo mbi pronarët të cilët kishin dorëzuar tokë për formimin e ndërmarrjes bujqësore. Më vonë, u miratua ligji 8053, i cili i kaloi në pronësi këto si përfaqe. Jemi të qartë, zonja Bosko, por në një farë mënyre, ky zgjerimi i rrethit të përfituesve, pra përfshirja në këtë skeme sa më shumë familjeve, a solli reduktim apo të kurje të si përfaqe së pronës, e cila do të shkonte për kompensimin apo kthimin fizik të pronës tek pronarët e shpronësuar, sepse me sa kujtoj, ishin gati 130.000 hektarë si përfaqa që pritej të kthehej pronarëve të shpronësuar në diktaturë. Po ndërkohë, aktualisht, jemi në kushtet kur janë vetëm 23.000 hektarë fond fizik që disponon ATP-ja, pra Agjencia Trajtimit të Pronave, por t'ju kthyer pronarët. Në
Ligjin 8053 ka dy kufizime që janë shumë të rëndësishme. Brënda teritorit të zonave të ndërtimit, apo ajo që ne i themi rëndom via e verdh, pra tokat buqësore që u gjëndën brënda vijave të verdha, dhe brënda zonës së zhvillimit me përparësi turizmin, e cila ishte përcaktuar me vendimin 88 të vitit 93, nuk lejohej që të jepej tokë në pronësi askujt, përveç ish pronarve, përveç bashk themeluesve të këtyre ndërmarjeve bujqësore. Pra, ky është legjislacioni. Më vonë pati dhe një ligj tjetër që unë e konsideroj të rëndësishëm, ligji për tokat e pandara, i cili evidentoi tokat e pandara dhe përcaktoi rregullat se kujt do t'i jepeshin këto toka të pandara. Do t'i jepej fillimisht atyre që kishin refuzuar fillimisht ta merrnin tokën në pronësi, pra ju ofrua edhe një herë nga shteti që t'i jepej toka në pronësi, ju ofrua t'i jepej atyre të cilët kishin marrë gjysmën e normës për frymë që i takonte, dhe natyrisht që ju dha, ju ofrua edhe atyre që kishin ardhur në fshat, më pas, pasi për arsye të ndryshme, ishin larguar nga ky fshat. Çka do të thotë për kategorinë e ish të persekutuarve që erdhën nga zonat e internimit në fshatrat e tyre. Kjo është baza ligjore. Po, ju përmendët atë ligjin që s'mund kufizimet patën, që s'mund të prekeshin zonat me përparësi turizmin, por dim po ashtu që ky ligj nuk i kishte të specifikuar, le të themi, kufinte këtyre zonave, që solli dhe gjeneroi një tjetër problem, duke mos qenë të pasqyruar saktë kufinte zonave me përparësi turizmin, ishte vështirë që dallohej se cilat i përfshiheshin, pra zonat të cilat nuk mund të prekeshin nga ndarja e tokës dhe zonat të cilat mund të përdoreshin për kthimin e pronës tek pronarët e vjetër. Edhe një herë sot jemi mbas 32 vjetësh. Procesi është shoqëruar me problematikë. Me problematika nga më të ndryshmet, të cilat kanë të bëjnë edhe me vullnetin e pushtetit vendor për ta përfunduar këtë proces, ka të bëjë me institucionet të veçanta shtetërore të cilat duhet të siguronin dokumentacionin për të kryer ky proces, është ishtë ka qenë i shoqëruar dhe me mungesën e vullnetit të pronarve për të qenë të interesuar për të marrë tokën. Jemi në kushtet kur një pjesë e konsiderueshme e popullsisë u largua nga vendi për në emigracion. Dhe nuk patën interes për të marrë dhe për ta shfrytëzuar tokën. Në dy aspekte. Për ta marrë në pronësi dhe për ta shfrytëzuar për qëllime buqësore. Shtuar kësaj edhe mungesën e fondeve, që pa shtu ka qenë një problematik, sepse kërkon fonde, kërkon buxhet ky proces. Pa tjetër që kërkon buxhet, por nga pushteti vendor dhe nga legjislacioni, procesi ju ngarkua Komisionit të ndarjes së tokës në fshatë. Pregatitja e tyre, formimi i tyre profesional apo kulturor, linë kalën për të dëshiruar, kjo ka sjell mangësi në hartimin e akteve të marrjes tokës në pronësi. Shumë prej akteve nuk janë krijuar në ato pozicione ku është ndarë toka bujqësore. Pra shumë qytetarë, kanë aktet në të cilat janë shënuar parcelat të tjera dhe ata në fakt disponojnë parcelat të tjera. Pra ka mos përputhje, letë. Mos përputhje. Ndërmjet dokumentit të pronsis, aktit të marjes të tokës në pronsi, dhe asaj që ekziston faktikisht në teren. Pozicionit faktik të tokës që shfrytëzojnë. Shumë qytetarë
kanë shfrytzuar apo kanë të pasqyruar në aktin e marrjes së tokës në pronësi, si përfaqe të cilat nuk hyn në ato katër kategoritë që përmendëm në fillim, në tokën buqësore që ka qenë ar, ullisht, vresht apo pemisht. Shpesh janë dhënë për si përfaqe buqësore, si përfaqe që nuk kanë qenë të tilla, që mund të ketë qenë livadhe, kullota, si përfaqe troje, të cilat bëjnë që këto akte të kenë probleme në sistemin e regjistrimit. Neve duhet të kemi parasysh diçka. Procesi i dhënjes tokës në pronësi ka dy elemente të rëndësishëm. E para është dhënja e titullit të pronësisë, dhënja e aktit të marrjes së tokës në pronësi, i cili duhet të ketë të gjithë elementët e nevojshëm administrativ dhe teknik. Ndërsa, kanë aktet e marrjes së tokës në pronësi këto element që ju thoni? Kemi evidentuar, gjatë eksperiencës time, kemi evidentuar aktet të cilve ju mungojnë element shumë të rëndësishëm dhe një nga elementet më të rëndësishëm, ka qenë mungesa e vulave të institucionit që e ka lëshuar këtë akt. Ne jemi munduar, Ministria e Buqësis, në vite, nuk po them, nuk po flas për pak vitet e fundit, që nga momenti që doli ligji në vitin 2020, por më parë Ministria e Buqësisë dhe zyra e regjistrimit apo sistemi i regjistrimit pasurive të paluajtshme vazhdimisht kanë bashkëpunuar me qëllim që të gjejnë zgjidhjet më të përshtatshme që këto akte të bëhen të regjistrushme. Duke patur parasysh në shërbim të qytetarit, pra të jemi në shërbim të qytetarit, po natyrisht pa cënuar parimet themelore të akteve të fitimit të pronësisë. Dhe elementi i dytë të drejtës pronësisë, pra e pam, tham, i pari ishte fitimi i titullit pronësisë, dhe elementi i dytë shumë i rëndësishëm është regjistrimi i këtij akti në sistemin e regjistrimit pasurive të paluajtshme. Sepse ajo që na rezulton është që janë 450.000, më shumë se 450.000 tituj pronësie të dhënë, pra akte të marrjes së tokës në pronësi, ato që njihen si AMTP të famshme, por vetëm një numër i reduktuar prej tyre, sepse i reduktuar mund të konsiderohet, janë regjistruar nga institucioni i hipotekës që ka qenë aso kohë. Nuk mundem të miratoj një shifër të tillë, sepse nuk jam unë personi që më ta japi këtë gjë. Këtë nuk mundem. Por, dua të them që në fillim të procesit, në aktet në ligjor është përcaktuar që titulli i pronësisë, pra akti i marrjes së tokës në pronësi, është prodhuar, është krijuar në dy kopje. Njërën kopje e mban Komisioni i ndarjes së tokës dhe e paraqet në kadastër me qëllim që të regjistrohet, ndërsa kopja e dytë i jepet qytetarit si dokument të cilin do ta paraqesi në institucionin e regjistrimit. Me qëllim që të regjistrohet. Kjo jep një përgjigje deri diku edhe atyre qytetarëve të cilët nuk e disponojnë, pra e kanë përfituar AMTP-n, aktin e marrjes së tokës në pronësi, por nuk e disponojnë dokumentacionin apo dokumentin për shkak të arsyeve humbjes apo grisjes a arsyeve të tjera. Ky dokument gjendet edhe aktualisht pranë zyrave të kadastrës, duke qenë se është institucioni që i ka marrë për sipër. Apo janë zyrat e bashkive të cilat disponojnë? Po, ta shpjegoj. Për të kuptuar që ku duhet të shkojnë qytetarët. Në vitin 2008, kur hyri në fuqi ligji 1948, parashikohej një dispozit. Pushon veprimtaria e ligjit 7501. Pra, aktet me ligjin 7501 janë dhënë deri më 15 gusht 2008. Mëtej, nuk aplikoheshin, nuk aplikohej dhënia e titujve. Jemi ndeshur me ankesa dhe kërkesa të shumë qytetarve, të cilët e dispononin në fakt tokën buqësore, e dispononin në fakt, ishin subjekt përfitues nga ligji 7501,
por nuk kishin në dorë aktin e marrjes tokës në pronësi. U vlerësuan të gjitha këto kërkesa. Dhe lindi nevoja që të krijojë një bazë e re ligjore për jo për krijimin e titullit të pronësis, po për evidentimin e të drejtës së. Pra nuk kishte, nuk u krijuan tituj të rinj, sepse titulli ishte tashmë për një neglizhencë qoftë të pushtetit vendor, apo të qytetarit që nuk e kishte marrë titullin, nuk kishte treguar interes. Sot, apo kryesisht mbas viteve 2000, vlera e tokës u rrit dhe qytetarët filluan të ndërgjegjësohen për pasurinë e tyre që kishin. Atëherë, u mor një iniciativë për të krijuar apo për të çelur një mundësi për plotësimin e titujve të pronësisë dhe kemi amendimin që ju bë ligjit 1948 për territoret e ish kooperativave bujqësore dhe ligjin 57 për territoret e ish ndërmarrjeve bujqësore, të cilat u shoqëruan me dy akte nën ligjore, shumë të hollësishme. Ku pushteti vendor kishte detyrën kryesore për plotësimin e titujve të pronësisë. Gjithashtu përcaktuan dhe institucionet të cilat do të bashkëpunonin për kryerjen e këtij procesi deri në përfundim të tij për regjistrimin në sistemin e regjistrimit pasurive të paluajtshme. Dhe u krye një proces shumë i rëndësishëm në vite. Prefektët e qarkut kanë patur një rol shumë të rëndësishëm sepse kanë mbikëqyrur dhe kanë koordinuar të gjithë procesin. Duke evidentuar edhe sipërfaqet të përfituara abuzivisht. Sipërfaqet e përfituara abuzivisht janë një kapitull tjetër. Ne po ndalojmë vetëm tek plotësimi i akteve të marrjes. Duke mos penalizuar ato familje të cilat duke dispononin dokumentin. Po, apo aktin e marrjes. Dhe qytetarët u pajisën e bëm një dallim midis dy akteve në ngjyrën e tyre të, që të mos ngatrohej edhe institucionet, edhe qytetarët. Në çfarë përqindje ishte kjo kategori pra që e kishte humbur aktin e marrjes së tokës në pronësi, për të kuptuar kishte ishte në numër të lartë? Pra në çfarë shifra shluhatej? Ne kishim evidentuar rreth 5000. Rreth 5000 kërkesa, të cilat u plotësuan në proces rreth 4000 të tilla dhe të tjera mbetën për mungesë dokumentacioni. Shiko, shumë e rëndësishme që në këtë proces të ketë një rol, apo ka një rol shumë të rëndësishëm sistemi regjistrimit të pasurive të paluashme dhe drejtoritë e administrimit dhe mbrojtjes tokës pranë këshillave të qarqeve. Sepse janë këto institucione të cilat kanë dokumentacionin hartografik mbi bazën e cilit është ndarë toka bujqësore. Dhe dokumentacionin hartografik, ku do të pasqyrohen këto tituj? Një problematik, në fakt, më vete, kjo e hartave. Pasi ne dim që hartat aktuale jo gjithmonë përputhen me ato që ekzistojnë faktikisht në teren. Jo, ka gjeneruar kjo probleme? E nga eksperienca ime, që vjen që nga si kadastruse ish kooperativave bujqësore, apo ish ndërmarrjeve bujqësore. Ne në Shqipëri kemi vuajtur për sistem hartografik. Pra, ne kemi patur një sistem hartografik skematik në përfshatra, kryesisht skematik. Në fshatrat kryesore, apo në pjesën e ulësirës përëndimore, neve kemi patur hartat bujqësore të shkallës 1-5000, të cilat shërbyen për ndarjen e tokës, por parcelizimi i ngastrave në sipërfaqet vogla, bëri që këto hartat të mos shërbejnë më për këtë qëllim. Për këtë arsye, në vitin 1994, ka hyrë në fuqi ligji 7023, i cili është për regjistrimin e pasurive të paluajtshme, ku hodhën bazat e para për sistemin e regjistrimit, ku bëhet lidhja midis dokumentit ligjor të fitimit të pronësisë dhe dokumentit hartografik ku pasqyrohet kjo e drejtë pronësie.
Edhe ky natyrisht është një proces që kërkon kohën e vetë dhe kërkon fonde të veçanta financiare. Në periudhat të veçanta, shkryer me donacione të USAID-it, unë personalisht kam punuar me ta. Projekti USAID-it? Po, unë kam punuar me ta dhe personalisht jam falenderuese për kontributin që ata kanë dhënë në vite, qoftë me specialist që kanë ardhur në vendin tonë dhe kanë dhënë eksperiencën e tyre, qoftë edhe me fonde donacione për këtë shërbim. Qoftë edhe projekti Bankës Botërore 4 vite më vonë në 2016-ën, në Mosgaboj për projekti Bankës Botërore, unë di që ka funksionuar deri në vitin 2013. Dhe janë regjistruar territore të qyteteve, pra ne në sistemin e regjistrimit ndajmë zonat e qyteteve që kanë kryesisht objekte ndërtimore, troje, rrugë, ndërtesa, dhe në zonat publike rurale që kanë kryesisht tokën bujqësore. Janë regjistruar në mënyrë masive, si përfaqet konsiderueshme, natyrisht kanë mbetur ende, ndoshta janë në fazën përfundimtare të procesit, por ky proces duhet bëhet kompleks, do të thotë që në zonë, për rastin që po flasim, ne po flasim për zonat rurale, fillimisht u regjistrua vetëm toka bujqësore dhe zonat ndërtimore, zonat urbane të fshatit. Po. Shumë e rëndësishme që të shoqërohet edhe të plotësohet edhe me regjistrimin e pyjeve, kullotave dhe gjithë zonave kadastrale. Sepse, duke patur një pasqyrë të qartë të sistemit të regjistrimit, apo të pasurive të paluajshme në këtë sistem, ne jemi në gjendje të evidentojmë territoret apo pasurit të cilat nuk janë të regjistruara me ligjin 7501 dhe ligjet e tjera të këtë. Dhe të mundemi të regjistrojmë apo të zhvillojmë mënyrat e tjera të fitimit të pronësisë me ligjet e tjera, sepse pronësia mbi tokën bujqësore nuk është vetëm me ligjin 7501, por ka edhe ligji për kthimin e pronave i shpronarve, cilët kanë përfituar tokë bujqësore në pronësi e kështu me radhë. E qartë. Zonja Bozgo, me qënë se jemi në minutat e fundit, duat ndalem në dy aspekte. Njëri është aspekti konkret që ka të bëjt në rastin kur AMTP-ja, pra akti marrjes së tokës në pronësi, është dhënë në emër të krye familjarit, por nuk është bërë ndarja në parcela si pas certifikatës së 1991. Sot mund të ketë ndodhur që ai krye familjar ka ndëruar jetë. Si duhet të veprojnë trashëgimtarët e tij? Aspekti parë dhe aspekti dytë, për ta bërë edhe pyetjen tjetër, ligji 2020 për përfundimin e proceseve kalimtare të pronësisë. Është ligji me cilin qeveria synon që të japë një zgjidhje përfundimtare këtij procesi. Të gjitha këto problematika, ato që ne sollëm në vëmendje, adresohen përmes kësaj nisme ligjore përmes këtij ligji? Të sqarojmë një herë ligjin 2020 shkurtimisht dhe pastaj rastin konkret. Në kohën që u konceptua ligji 2020, numër 20 i vitit 2020, është bërë një punë shumë e mirë faktmbledhëse. Pra, të gjithë institucionet që trajtonin pronësinë mbi pasuritë e paluajshme, kanë dhënë kontributin e tyre me informacione për këtë qëllim. Unë do të flasë vetëm për pjesën e parë për tokën bujqësore nga nejni 7 në nejnin 14, aty trajtojnë të dy elementët, edhe fitimi i pronësis, edhe regjistrimi. Pra, në këtë ligj, është trajtuar edhe rasti kur qytetarët janë përfitues nga ligji, e disponojnë në fakt tokën bujqësore, por nuk kanë titullin e pronësis. Është zgjeruar edhe më tepër, ligji, duke favorizuar kategorinë e ish-pronarve. Por, përveç përfituesve, është përcaktuar edhe objekti i kësaj marrëdhënie pronësie, që është toka. Është toka bujqësore. Është toka bujqësore. Por, mbi tokën bujqësore për cilën qytetari pretendon se nuk ka aktin e tokës në pronësi, nuk duhet të jetë trajtuar
as me ligjet, me ligjin për zonat informale, atë që neve rëndomi, themi ligjin e legalizimit, me ligjin e kthimit kompensimit pronave, apo dhe me ligje të tjera. Pra, qytetarët me ligjin e vitit 2020 e kishin të drejtën e tyre për plotësimin e titullit të pronësisë. Ju ka lënë një mundësi ligji që të paraqitet kërkesa në pushtetin vendor brenda 6 muajve nga data e hyrjes në fuqi të ligjit. Ka një problem, sepse ky 6 muaj nga data e hyrjes në fuqi dhe të akteve nën ligjore, i kam patur të gjitha mundësit. Nëse qytetarët nuk kam patur mundësi ta paraqesin kërkesën e tyre, ata kanë patur mundësin e rivendosjes në afat me proces gjyqësor në cilin duhet paraqesin të gjitha arsyet e tyre të ligjshme dhe është gjykata ajo që do ta vendosi rivendosjen në afat të kërkesës tyre. Pra, ky ligj pati edhe një gjë tjetër, regjistrimin e akteve të marrjes tokës në pronësi. Të akteve të cilat janë plotësuar para hyrjes në fuqi të këtij ligji, që ka një kapitull të veçantë, mënyra se si trajtohet, dhe akteve të plotësuara mbas hyrjes në fuqi të këtij ligji. Pra e mbyll procesin ligji. E mbyll procesin. Të vim tek rasti konkret. Po. Aktet janë ndarë në emër të familjes bujqësore, por akti ka patur vetë një vend të vogël ku shënohej emri i krye familjarit. Por, e thash edhe në fillim, në asnjë rast, akti nuk mund të shkojë pa certifikatën e gjendjes civile më datë 1-8-91, dhe për ndërmarjet bujqësore i shoqëruar nga certifikata 1-8-91, plus certifikatën e gjendjes familjare 1-10-92. Është data kur ka hyrë në fuqi vendimi 452 për ndërmarjet bujqësore. Dhe kur regjistrohet në sistemin e regjistrimit, në kartelën, kartela është fleta e regjistrit që i takon një pasurie. Në kartel janë të shënuar të gjithë bashkëpronarët, edhe në certifikatë. Në aktin publik, pra titulli i pronësisë është akti i marrjes tokës në pronësi, akti publik është certifikata. Edhe në certifikatën e pronësisë shënohen të gjithë bashkëpronarët me pjesët takuese të bashkëpronësisë. Por nëse kjo nuk ka ndodhur, si veprohet në këto raste? Në zyra e sot neve i themi drejtorit e kadastrës, patjetër e shoqërojnë certifikatën, e kanë shoqëruar në vite, certifikatën e pronës me listën e bashkëpronarëve. Sot ka një ndryshim në sistemin e regjistrimit. Sot nuk lëshohet një certifikat për një pronë dhe shënohen gjithë bashkëpronarët. Sot certifikata lëshohet për secilin bashkëpronar. Për pjesën takuese. Për secilin bashkëpronar shënohet pjesa takuese dhe në kartelën që shoqëron certifikatën shënohen të gjithë bashkëpronarët, të gjithë elementët teknik dhe ligjor të pasurisë. Nëse një qytetar është bashkëpronar me familjen e tij sipas pjesës takuese dhe kërkon që pasurinë të cilin e ka në bashkëpronësi me familjarët e tij, ta ketë në emrin e vetë, ta ndaj fizikisht pasurinë në emrin e tij, ai duhet të drejtohet një specialisti, hartograf, për të bërë ndarjen sipas pjesëve takuese. Por, ne juristë themi, është ndarja e sendit në bashkëpronësi, e cila bëhet në dy mënyra. Mënyra e parë, me mirë kuptim midis të gjithë bashkëpronarëve, do të ndahet nga specialisti hartograf në hartë, si përfaqet sipas pjesëve takuese, dhe të gjithë bashkëpronarët me një deklarim notarial bien dakord për këtë mënyrë ndarjeje.
Dhe kjo deklarat notariale e shoqëruar me planin e rilevimit, me hartuar nga ky specialisti hartograf, do të paraqitet në sistemin e regjistrimit për të ndarë sendin në bashkëpronësi. Në rast të kundër, pra në rast të kundër, atëherë vetëm rrugë është gjykata. Pra ti drejtohen në rast të kundërt kur nuk bien dakord me qetësi për të ndarë sendin në bashkëpronësi, do t'i drejtohen gjykatës të ndaj sendin në bashkëpronësi. Dhe gjykata do t'a ndaj në dy faza. Në fazën e parë do të bëjnë ndarjen e pjesëve ideale dhe palët nëse nuk janë dakord do të shkojnë të ankimojnë në gjykatën e apelit brenda 5 ditëve, është një ankimim i veçantë. Dhe më pas gjykata do të tërhes specialistin hartograf për të ndarë pasurin si pas pjesëve të akuse, natyrisht duke patur parasysh që mos diskriminohet asnjëri, kështu që bën disa mënyra ndarje. E qartë. Dhe Zonja në vendim, meqense jemi në minutat e fundit. Në fund do të them vetëm diçka, i sugjeroj të gjithë qytetarëve të ndjekin rrugën e parë, sepse rruga e parë është rruga më e qetë. Pa kosto dhe pa humbje kohë. Kosto dhe pa shpër. Ju falenderoj. Kënaqësi që ishit me ne në emision. Faleminderit dhe juve. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi në pjesën e dytë.